gati gjysma e punojnëve të cilët nuk janë kontribues të skemës së sigurimeve shoqërore. Informaliteti i punësimit është një nga arsyet më të rëndësishme të të ardhurave të ulta tatimore, sa i përket kontributeve shoqërore dhe të ardhurave nga tatimi BIPAG. Kjo krijon një problem gjithashtu shumë të rëndë social, sepse të gjithë punonjësit informal në një të ardhme të shpejtë nuk do të jenë me një vit burg për Salianin, sikundër po e ndiqni edhe përmes fleshit informativ, ky është vendimi i cili sapo është dhënë dhe do të dëgjojmë atë se çfarë ai do të deklarojë sipas opinionit publik. Për tremurën e parë të vitit 2024 është mbi 1/4, 25.8% e punonjësve, ose 189.200 punonjës, pra gati 200.000. Siç edhe besoi ndoqët në seancë fyqore, gjykata kishte ardhur me 40.000 lekë vendim ose para përgatitur. Seanca e kaluar u shtyi për të marrë vendimin në muaj. Gjykatës 20% e rënda për pushimin e çështjes. Pra një vendim i falsifikuar për të hapur këtë proces gjyqësor për kallëzimin e 45.000 lekë në muaj ose me një pagë neto 38.985 lekë në muaj. E treta, një numër i konsiderueshëm i punonjësve jetojnë në kufit e varfërisë absolute, ose më sakt shumicë e tyre. Në një përqindje të lartë, punonjësit informal jetojnë nën kufirin e pagës minimale bruto. Në rreth 44% punonjës informal me pagë në nivelin e pagës minimale, ose në më pak se $320 pagë në muaj, të cilët bashkë me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë ekstreme. Në rreth 25.8% e punonjësve të siguruar me pagë neto 35.000 lekë e 520 lekë në muaj, e barabart me $370 në muaj, të cilët bashkë me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Dhe në rreth 20% e punonjësve të siguruar me pagë neto në 38.000 lekë e 985 lekë në muaj, e barabart me $407 në muaj, të cilët së bashku me ngarkesën familjare jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Pra, rreth 70% e punonjësve në vendin tonë jetojnë në kushtet e varfërisë absolute. Partia e Lirisë angazhohet që gjatë mandatit të parë qeverisës të rrisë nivelin e pagave dhe po kështu të garantojnë politikat e saj konkrete uljen e kostos së jetesës, e në veçanti angazhohet për dyfishimin e pagave dhe rritjes së tyre mbi mesatare gjykatës së krimeve të rënda për pushimin e çështjes. Pra një vendim i falsifikuar për të hapur këtë proces gjyqësor për kallëzim të rrem në bruto, siç është edhe shumica e të tjera. E parë e shtyu për të dhënë mundësi atij që ka ndërtuar që është sot niveli i tavullave në vendin tonë për shkak të korrupsionit skizofrenik në tatime, në dogana dhe këtij informaliteti ekstrem. Faleminderit. Zoti Meta, ditën e sotme keni njoftuar mbledhjen e Komitetit Drejtues Kombëtar të Partisë së Lirisë në datën 1 tetor për të miratuar kriteret e përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Mund të na thoni diçka më tepër në lidhje me mbledhjen? Faleminderit. Mbledhja e Komitetit Drejtues Kombëtar është një mbledhje e rëndësishme, i vetëm për shkak të fillimit të sezonit të ri parlamentar, por njëkohësisht edhe për ndezjen e motorëve për zgjedhjet e ardhshme që janë vendimtare për të ndaluar shpërbërjen e shtetit edhe të shoqërisë edhe të kombit tonë nga një qeveri aventureske. Dhe së dyti, mbledhja do të shqyrtoj shumë çështje të rëndësishme që kanë të bëjnë me organizimin, mobilizimin e gjithë strukturave të Partisë Lirisë anë e mbanë mëndi, duke njësur nga qarku i Tiranës edhe kudo tjetër, dhe po kështu edhe do diskutoj lidhu me kriteret për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet nga ana e Partisë Lirisë dhe çështje tjera. Deputeti Ervin Saljani është dënuar me vendim të formës së prerë me 1 vit burg për kallëzim të rem. Akuzon gjyqtarët për vendim politik, gjykim politik. Nuk ka nevojë ti akuzoj zoti Saljani, gjykatat e kanë në ball për fat keq që marrin vetëm vendime partijake dhe politike. Edhe kjo është një hakmarrje e qartë ndaj deputetit Saljani për denoncimet e forta që ai ka bërë kundër trafikut të drogës, ku janë të përfshirë eksponentë qeverisë edhe të shumicës aktuale.
Njëkohësisht është një përpjekje për të ndaluar atij mundësinë e kandidimit dhe të ushtrimit të mandatit të deputetit të ardhmen. Padyshim që besoj se është edhe një hakmarrje përveç Tiranës edhe për fitoren e bashkisë Kavajës. Kështu që unë jam i sigurt që nuk pritej në një surprizë nga një sistem kriminal drejtësie në tërsinë e vet. Janë shumë pak akte të pavarura të gjykatave, sepse afërmend që ato vendosin se çfarë kërkon prokuroria apo SPAKU apo ku diun çan këto organizatat e tjera partijake. Si komentoni deklaratat e ambasadorit britanik, i cili në një takim me përfaqësues të institucioneve të pavarura, deklaroi se Shqipëria duhet të përmbush reforma që kërkohen dhe të fuqizojnë institucionet e pavarura. Shqipëria në radhë parë duhet të krijojë institucionet e pavarura, sepse Shqipëria nuk ka asnjë institucion të pavarur. Ky tani është një fakt konkret edhe i dukshëm. Edhe institucionet e pavarura dhe rikthimi i sistemit ton kushtetues, i cili është përmbysur që nga djegja e papërgjeshme e mandateve nga ish drejtuesit e opozitës, do të restaurohet me zgjedhjet e ardhshme, ndaj është vendimtare fitoria e opozitës për të rivendosur sistemin e balancës dhe të kontrollit, sepse opozita është faktor vendimtar, jo vetëm për të mbrojtur të drejtat e atyre që janë në opozitë me qeverinë, po është faktor vendimtar për të garantuar një sistem llogaridhënës, dhe kjo është dhe në interes të atyre që votojnë për partinë që është në pushtet apo që do të jetë në pushtet nesër. Pra nesër do të jetë në pushtet opozita. Këtë, po, kemi në një pyetje tjetër? Atëherë faleminderit edhe një herë.